Jemi rikthyer tashmë në studio, sikur se ju thashmë bashkuar mjeku infektolog Gent Stroni. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Do të flasim pak për Covidin. Ndryshe nga një vit i gjatë që kemi folur vetëm për Covidin. Do të flasim pak edhe për sinë e verës ditën e sotme. Por çfarë duhet kemi parasysh sepse temperaturat janë shumë të larta dhe sjellin shumë probleme. Po ta nisim fillimisht me Covid-19. Ku është situata tek infektivi? Mendoj që situata është është stabil. Pra, do të thotë që nuk flas vetëm për pjesën e infektivit, ku ne kemi vetëm 2 pacientë, madje dihet shtruar dhe një i tretë, por që sidoqoftë situata është në e kontrolluar pa probleme. Unë do e kapja një çik më gjerë sesa kaq. Për sa kohë telefonatat tona ose telefonat kanë rënë në heshtje. Po, ju e shihni direkt po, me pacientin. Do të thotë që dhe në familje nuk ka raste, sepse spitali do konsiderohet në atë moment kur një rast ka shkuar keq. Kurse momenti parë është kur një person ka Covidin dhe është në shtëpi, por ose kur këta janë shumë raste, atëherë do të thotë që shanset që të ketë edhe të smurë në spital do ishin të mëdhaja. Për sa kohë nuk kemi telefonata, për sa kohë nuk ka një interesim për të smurë të tillë, do të thotë që situata është e kontrolluar në aspektin e pandemisë. Njerëzit janë të qetësuar, sepse kjo është jetë natyra se si lëvizin. Por ndërkohë ka një pikpyetje shumë të madhe në këtë moment për vaksinimin. Meqense jemi në temperatura shumë të larta, shumë kush ngret pikpyetjen, duhet të marri vaksinën në këto temperatura kaq të larta apo do duhet të presi vjeshtën? Jo, pyetja duhet ishte ndërtuar ndryshe. Si? Mendoj që stina e vjeshtës është stinë e bërjes së vaksinave dhe normalisht mendohet që duke filluar vjeshta, për shembull vaksinë e gripit ne për herë bëjmë fillon 1 shtatori së bashku me gjithë pjesën tjetër të muajve mund të bësh vaksinë e gripit. E njëta gjë është edhe kjo gjë, pjesa e vaksinës së anti-Covid. Por puna është a do mund të jenë të sigurt këta njerëz që deri në vjesht nuk do kenë shanse të ballafaqohen me këtë lloj sëmundje? Kështu që kjo e bën të detyrueshme bërjen e vaksinës në këto momente. Dhe në këtë lloj mënyre ata janë të mbrojtur dhe për ditët në vazhdim. Unë flas për ata persona të cilët veçanërisht nuk kanë antitrupa. Pra, kur s'kan fare antitrupa ose nuk kanë pasur mundësi të ekspozohen, mendoj që vlen që të bëhet vaksina edhe në këto momente. Pavarësisht llojit vaksinës dhe pavarësisht se jemi në sinën e verës. Që në krye të herës unë kam një njerëz që merr vaksinën, qoftë dozën e parë, qoftë dozën e dytë, çfarë duhet ketë parasysh? Mund të dali në diell, mund të shkojë në plazh. Absolutisht bëj jetën e lirë pa asnjë problemi. Pa asnjë lloj, madje edhe kufizimet tashmë janë tepër ta për mendimin tim. Ata persona të cilët bëjnë vaksinën, por kanë probleme shëndetësore, janë ato efektet e 24 orëshit apo 48 orësh. Shkojnë deri në 3 ditë. Po, çfarë duhet të bëjnë? Ibuprofen, paracetamol dhe lëngje. Duhet të rrinë në shtëpi? A mund patjetër, për sa kohë ditë para. Është manifestim i disa shenjave klinike që përngjajsojnë me smundjen, normalisht mundet që ditën e parë dhe ditën e dytë mundet, nëse nuk ndihen mirë për të bërë aktivitetin e tyre, pa tjetër që mund të qëndrojnë në shtëpi me një paracetamol dhe me shumë lëngja. Dhe me qënë se jemi në temperaturat ekstreme, po, nëzeti afrikani jemi mësuar në ta quajmë, kemi është dita e tretë sot. Në fakt, ne qëditrishti i vendosim emërtesa gjithë fenomeneve, ashtu si kurse dhe ndodhi dhe me pandemin që virusi kinez, anglez, etj. Ashtu çdo gjë po ndryshon. Dhe po ti shikosh edhe në këto momente është vendosur alfa, beta, gamma ose delta që po diskutojmë. Që të mos intimidohen shtetet. Eksakt, pikrisht. Dhe e njëta gjë do ndodhi shumë shpejt dhe kam përshtypjen edhe me vaksinat. Pra, edhe vaksinat nuk do jenë më me emërtesat Pfizer, AstraZeneca, e më radhë. Po do tjetë siç është vaksina e gripit që ne nuk e dim kush e ka prodhuar. Eksakt. Marrim fare me markimin. Pikrisht. Pikrisht. Mirë, jemi në stinën e nxehtë, në temperatura të larta, njerëzit kanë filluar shfaqin probleme. Ju jeni mjek infektolog, ne jemi përpjekur për gjatë tyre ditëve për mes mjekve të IGEA-s, kryesisht apo spitalit Amerikan, për ata që vuajnë nga zemra, nga diabeti, që kanë problemet ndryshme. Le të flasim pak për traktin tretës kryesisht, sepse ai është më problematiku nga ushqimet, nga vapa, mungesa e lëngjeve të tjera si këto. Ta nisim nga kjo së pari që konsiderohet e çdo stinë vere. Po. Çfarë është bërë deri tani? Pra, po ti ndajmë smundjet infektive, do i ndajmë në ato të dimrit dhe në ato të beharit, ku ne kemi dhe dy piket kryesore.
pra fluksi më të madh të njerëzve ne I kemi në fund të gushtit ose mes gushtit dhe në janar shkurt ose në këtë periudhë dimri. Ku dimri kap traktin respirator dhe behari ose vera kap traktin gastrointestinal. Çfarë ndodh konkretisht? Si pasojë e nxehtësisë të madhe, një pjesë e mirë e ushqimeve që përdorin njerëzit mund të jenë të denaturuara ose proteinat ose çfarëdo qofshin këto ushqime nuk durojnë dot në temperatura të larta dhe rrjedhimisht shanset që këto të jenë ose të prishura ose të denaturuara siç sigurisht e tham, janë shumë të mëdha dhe në të njëjtën kohë mbivendosja e mikroorganizmave bakterial në rastin më të mirë të rast të fjalës do të kishte qenë pikërisht kjo edhe më e shpeshta që do të jepte edhe problematikat në traktin tretës. Trakti tretës fillon me ato që quhen intoksikacione alimentare që shpeshherë neve duke qenë se shkojmë edhe në stin behari shkojmë pranë detit dhe aty mund të gjejmë një lloj frekuence shumë herë më të madhe se sa në stinët e tjera për të ndeshur me ato probleme që vetë ushqimi I detit mund t'japi, siç është për shembull një pjesë e salmonelës ose e sheria kolit. Por jo vetëm kaq, duke qenë se jemi më të shpenguar dhe na duhet të jemi shumë më tepër jashtë shtëpisë, na bën të mundur që do duhet të përdorim edhe ushqime të cilat mund të jenë ushqime të shpejta, dhe këto ushqime të shpejta të bëra jo në mënyrë profesionale, jo të gatuara shumë mirë, pra të... Ato restorantet prandeteve që kanë shumë fluks, nuk bëhet larja e produkteve, enve, që ka e tjetër. Për këtë kam fjallën, pra higjena lë për të dëshiruar, po qoftë edhe duke kaluar në tregun ushqimor dhe të bën me sy një qeshi që ti e merë e fut pa ular, e fut në gojë dhe... Që këndetur në diell, në temperaturat të larta. Ose, për një kohë të gjatë, ajo bënd të mundur që të t'japi një shqetësim në traktin gastrointestinal. Gjë që do përkthehet me gastroenterite në rastin më të mirë, që këto gastroenterite mund t'jenë bakteriale, por shikohen, çuditërisht shikohen edhe rastet të gastroenteriteve virale. Pra, janë pothuajse është e njëjta, njëti definicion, por thjesht vetëm shkaktari është viral dhe jo bakterial. Kjo më tepër vjen si pasojë e ujit dhe jo si pasojë e ushqimeve. Pra mund të jenë ujë me përmbajtje të virozave të ndryshme dhe të japi këtë. Te kjo pjesa e ujit kemi një pikpyetje shumë të madhe, sepse në përgjithësi njerëzit e blejnë ujin. Tani ne nuk e dim çfarë cilësie është ai uji që blejmë. Supozoj. Praktikisht, por ama enot, produktet ushqimore dhe gjithçka tjetër lahen me ujin e çesmës. Ke të drejtë. Ke të drejtë. Dhe nga kush duhet të druhemi më shumë prej këtyre dyave? Sigurisht çfarë fut në gojë duhet të jetë me higjienë maksimale. Kjo është pak po e sigurt, detyrimisht do duhet që të ketë jo vetëm higjienë maksimale, por duhet të kujdesemi fort për çfarëdo që ne fusim në gojë ose edhe pranë fytyrës. Kurse për sa I përket dhe mendoj që ato që janë të konfeksione, mendoj që kanë kaluar një zinxhir filtër ku është bërë dhe një lloj check-upin në aspektin për të parë nëse ka apo s'ka mbetje bakteriale, ngarkesë bakteriale ose qoftë edhe diçka tjetër. Rrjedhimisht janë në një farë mënyre do duhet të themi ose do duhet ta besojmë që janë të kontrolluara. Çfarë duhet të kemi parasysh njerëzit? Pra çfarë duhet të marrin njerëzit në përditshmërinë e tyre, qoftë edhe një lloj produkti ushqimor apo bimor, se mund të jetë ndonjë çaj, nuk e di, që në një farë mënyre të parandalojnë, të mbrohen, të luftojnë këto lloj bakteriesh që përmendët e sheria kolin, përmendët salmonelën. Në të dyja janë shumë të mund të bëjnë forma të rrezikshme. Po, shigela po. Në rast se kanë sasinë e gjinë. Varet nga shtami, po, ke të drejtë. Varet nga shtami, saqë janë disa nga shtamet e tyre që janë enterotoksigjenike që mund të çojnë edhe në humbjen e jetës, nëse ju kujtohet 4 vite përpara kur Gjermania akuzonte Spanjën dhe Portugalin për domaten dhe për trangullin, kastravecin. Po. Pikërisht për shkak të ngarkesës me sheria coli që kishte dhe pati dhe rastet humbjes së jetës në Gjermani. Pra duhet të them që për të kthyer përgjigjen pyetjes tuaj që ju thatë çfarë duhet të përdorin, duhet higjienë maksimale. Pra më tepër në behar se sa në
në dimër, për faktin sepse duart krijojnë edhe vetë atë lloj ngarkese mikrobike. Qoftë edhe duke i larë shumë herë, nëse ne thamë që duhet i lajmë duart shumë herë për shkak të Covidit, tashmë duhet i lajmë shumë herë. Për shkak të 100 ndoshta edhe më shumë herë. Edhe më shumë herë. 100.000 baktereve të tjera që ekzistojnë normalisht dhe që mund të sjellin problematika. Tani ne qytetarët ose ne konsumatorët kemi dilemë shumë të madhe doktor, sepse në rast se ne takojmë nutricionist, na thotë hani fruta perime të gjalla, mundësisht sa po këputura, lajni dhe hajni, ose mojni gjalla. Kur të gjojmë pasaj që domatja mund të kete shërja koli, kastravecja apo produktet e tjera, atëherë themi mos është më mirë t'i gatuajmë? Jo. Frutat, detyrimisht, ti do i hash të gjalla, por higjena për to duhet jetë maksimale. Që do të thotë që nëse ti pretendon që të hash një pjeshk, të hash një mollëska, të hash ti, por çfarë do që të jetë e stinës, pra. Mollëska, po janë stinës. E pra, do të stinës. Do doja që ti ta mbështesja fort iden e ruajtjes së higjienës. Ekzistojnë, në fakt, për të bashkuar të dyja pyetjet, ekzistojnë disa lloj solucionesh që janë antibakterial që mund të përdoren edhe në rastet e ushqimeve dhe veçanërisht të frutave. Nuk kam parë në supermarketet perëndimore, pra si në Itali apo deri në Amerikë, që i sprucojnë me këto lloj solucionesh. Me gjitha të, jo së sëta... Dhe i sprucojnë me ujë që duken të freskta? Ne i sprucojnë me ujën e kanalit. Kjo është e keqja. Që duken të freskta? Po pikërish, por nuk duhet kjo. Pra nëse ne arrim që qysh në zinxhirin e tregtimit të këtyre frutave apo perimeve, do kishte qenë ideale që ata tregtarë të mund të bënin të mundur hedhjen e këtyre elementve që janë antibakterial. Dhe rrjedhimisht të ruajnë edhe vetë fruti ruhet më i mirë, më freskët, edhe për njerëzit është më i mirë për të konsumuar dhe më pa probleme. Po, tjetër duhen larë para ushqimit. Jemi në fillimin e temperaturave të larta. Me qënë se qershori ka bërë pak freskë, këto ditë ka filluar nxehtësia. Çfarë ndodh tek infektivi? Paraqiten njerëz, kanë probleme, çfarë po vjet vjetra? Jo, megjithëse kanë akoma frikë nga Covidi dhe nuk vinë atje, po t'jemi sinqerë të juve, unë do thosha këtë që deri në këto momente ne u projektuam si spital për Covidin dhe sot dëgjova fjalë të mira që ish Covid-3-shi mund të kthehet për smundjet infektive, sepse t'jemi sinqerë të deri në këto momente smundjet infektive janë shpërndarë në pavionet ndryshme, le të themi gastroenteritet tek gastroenterologia, meningitet tek neurologia, po këto janë smundje mirëfiltazi infektive, për të cilën do duhet një mjek infekcionist ose infektolog që të mund të merret me këto. Dhe rrjedhimisht do duhet që të jetë një pavion për të bërë menaxhimin e këtyre rasteve dhe mendoj që e kanë gjetur zgjidhjen duke bërë një nga strukturat e që ishte Covid-3-shit të mund të... Ishkirurgia, po jo. Ishkirurgia të bëhet përkohësisht për menaxhimin e rasteve tërsisht infektive. Dhe si do veprohet doktor, do të shkoni të shërbeni ju, pra mjekët e në spitalit infektiv, do të bëni atë shpërndarjen siç u bë me Covidin, që keni në kujdes edhe këtë pjesë. Sigurisht që është vendimi i vendimarrësve, dhe po jam i bindur që po ne do jemi, duke qenë se ne aktualisht nuk është se kemi në një punë shumë të madhe në këto momente në infektiv, në strukturën e spitalit infektiv, detyrimisht që po të njëjtët mjek mundet të kalojnë në këtë strukturë tjetër dhe pastaj ndërthuren nëse do ketë nevoj shumë të epër. Në rast se do të bënim një ndarje të grupë moshave, pra fëmijët dhe mosha e tretë, që janë gjithmonë më të ndjeshmit, sidomos në stinën e verës. Si pasoj e imunitetit. Si pasoj e imunitetit, pa dyshim. Qëfar do duhet të kenë parasysh, përveç ngrënje pirje së lëngjeve, mozalis në dijel në orë në pikut e tjera si këto, qëfar suplementesh mund të marin për të ndjerë mirë, mos patur të problematikë? Dhe që e them rëndom, që mjafton që të zvëndsojnë ato elektrolite që ata humbasin në përmjet djersitjes, në përmjet aktivitetit që ata bëjnë, dhe nëse arin që ta bëjnë të me një rehidrim të plot, pra të pinë lëngje me sasi ujë, por me styre dhe elektrolite. Elektrolite mund të marrin të gatshme, apo mund të zvëndsojnë ushqimet ndryshme? Dikur nuk ka egzistuar, sepse tani egzistojnë konfekcione të gatshme, por dikur ka qenë i famshmi trisol. Sigurisht që ndoshta nuk është shumë i këndshëm në pirje, por mjafton që të marri ne deri vite
jo larg që ta shtinë, kemi përdorur dhallin për të freskuar. Po. Mund ta përdorim përsëri. Nuk ka asnjë problem. Në brendësitë të saj ka mjaftueshëm elemente për të zonsuar elektrolitet e humbura ose të nëpërmjet djersës apo aktivitet. Pra dhalla. Jo këto, jo këto kutit me gjoja, lëngje frutash, me pijet gazuara, çajrat ftohtë. Problem lëngjet e frutave të konfeksionuara kanë edhe koncentrate brenda. Dhe për ruajtjen e tyre. Tashmë ato nuk është se janë të dëmshme, por janë Por të mira nuk janë. Por më, sa më pak aq më mirë. Ose përdore frutin të shtrydhur është shumë herë më mirë sepse është drejt për drejt, pse do duhet të përdorim edhe koncentratin në trupin tonë. E kuptoj, në rast se merren elektrolite të gatshme që mund t'i marrësh në farmaci, sa duhet përdorë njëri unë ditë? Njerëzit që dërsisin shumë, njerëzit që dalin shumë në diell, njerëzit që kanë probleme ndryshme, nuk kanë fuqi ndjen të pafuqishëm. Nuk ka kufi për këtë. Nuk ka kufi. Pra nuk bën dëm. Mund të marrësh atë pustinën ose atë kokrën efervescente, es gotë dhe mund ta pish aranxhat. Eksakt. Sa herë që pi një gotë ujë, mund ta shoqërosh me një të tillë. Pra gotën e ujit në brëndësit saj të ketë diçka tillë. Ashtu sikur se ne e bëjmë, i hedhim kosit, i hedhim për të bërdalin, i hedhim ujë dhe shuajmë atë vapën me freskin e ujtë ftohtë dhe përzierjen që bëjmë me kosin. Por mund ta bësh me këtë lloj mënyre. Pra ekziston mundësia që ta shuash këtë nxehtësi me këtë lloj elementesh dhe njëkohësisht ka ndihmuar trupin me lëngje sa më tepër dhe elektrolite. Një njeri, qoftë ky fëmijë, qoftë i moshuar, qoftë edhe në moshë mesme apo edhe i ri, që fillon ndjen shqetësime, flasim gjatë temperaturave të larta, të cilat përveç asaj që të gjitha kuptojnë se mund të ketë përziera apo mund të ketë diare, por që mund të ketë dhirësitje të tepërt, paqen në lëvizje, këputje, i themi ne, trupore, dobësi trupore, e tjera si këto. Kur është momenti që duhet i drejtohet mjekut? Sepse ne kemi dhe një çik të zakonin që se do kaloj se është nga vapa ose kam ngrëndonjë gjë, po pi pak ujë me sheqer. Po. Edhe po kalon dhe kaq. Është shumë të drejtë dhe pyetja është me vend. Unë do thosha që paraprakisht do duhet që nëse e ndjen veten jo komfort me atë shëndetin e përditshëm të rutinës, unë do thosha që mund t'i drejtohet strukturës më të afërt të ndihmës së shpejtë në aspektin në lagje, në ambulancën e lagjes. Po qoftë edhe në plazhe. Qoftë edhe në plazhe. Dhe atje ndodhin shumë, sidomos te dhe veçanërisht në plazhe, dhe atje tashmë janë struktura të cilat janë në ndihmës të popullatës, kështu që pranë tyre mund të gjendet mundësia për t'i dhënë një ndihmë të parë të momentit dhe të bëjnë një përshkallëzim për të parë se deri ku janë këto lloj problematikash, nëse kemi një diare profuze, pra që kemi eliminim të lëngjeve mesasia apo të vjella të vazhdueshme. Ose thjesht edhe ndjesia. Ndjesia mund të rregullohet shumë kollaj, por kur kemi humbje, detyrimisht do duhet të bëjmë rehidrimin dhe rehidrimi do duhet të vlerësohet nga një mjek që tashmë janë në këto zona, janë caktuar pika të ndryshme dhe mundet ta marrë këtë lloj shërbimi. Doktor Stroni, ne kemi atë që unë shpesh e quaj teoria e serumit. Pse? Sa e ndihemi keq, dikush na thotë, po shko në urgjencë bëj një serum. Dhe zakonisht në fakt kur shkon në spitalet tona një serum të bëjnë. E kanë të parin, të duhet apo nuk të duhet ai serumi të gjithë të bëjë një serum. Mendoj që është një koncept. Është tepruar, çfarë është? Mendoj që është një konceptim tërësisht i gabuar. Dhe kjo jep një lloj fluksi skandaloz në spitalet infektive ose... Ka marrë për të bërë një serum. Pikrisht pra, ai vë dhe diagnozën pacienti vetë, vë dhe diagnozën, vë dhe mjekimin dhe e dua tani. Dhe kjo përbën një problem shumë të madh për mjekët e urgjencës, përbën një problem shumë të madh në infektiv. Pse do kërkojmë serumin duke me qenë se neve sapo e shpjeguam këtë pjesën e përparshme para pak momentesh kur thamë që minimalisht ti do marrësh një elektrolit ose ujë me elektrolite. Që është e njëjta gjë, pra. Që është e njëjta gjë. Nuk e merr vendos, dhe jo vetë, por e pi. Është shumë herë më mirë sepse ti në të njëjtën moment bën dhe një shplarje të traktit tretës. Pra, nëse ti ke pasur një element që e ka dëmtuar traktin të tretës, ajo që s'duhet të bëjmë, po që ne shqiptarët e bëjmë, është marrja e një loperamidi apo një imodiumi për të bërë frenimin e diares. Është e gabuar? Jo, është totalisht e gabuar. Pra çfarë duhet të dalë jashtë? Duhet dalë jashtë. Trupi e nxjerr jashtë. Dhe ndihmohet trupin duke pirë lëngje mesasi, ujin dhe elektrolite.
ose qoftë edhe dhallën, meqense është më e thjeshtë. Është më e thjeshtë. Sepse kanë të gjithë në shtëpi praktikisht. Pra, nëse kemi arritur këtë gjë, atëherë e ke marr maksimumin ose ke bër atë që duhet maksimalisht për trupin tënd. Por ama, nëse dëmtimi është më i madh se ç'duhet, atëherë të duhet që të shkosh pranë një strukture të ndihmës shpejt apo një strukture spitalore. Dhe un flas për këto elemente të cilat kanë një sasi të madhe të humbjes së lëngjeve apo edhe një problem edhe një çik më të agravuar. Pra jo çdo person duhet të shkojë për të marrë serum. Mjafton me mjete të thjeshta arrin që ta rregulloj shëndetin e tij në kushte shtëpie. Unë thash do flasim vetëm për vapën dhe problemet që sjellin temperaturat e larta, sina e verës, po prapë te Covidi do ta kthej. Do ta kthej edhe për një pyetje të fundit sepse jemi vërtet gjithë të qetësuar me sinën e verës që s'ka më Covid thuajse sepse ka për të patur, ka cëmur aktiv, por thuajse jemi në fund, por nuk e dim se çfarë do të ndodhë në vjesht. Dhe gjithë pikpyetja është çfarë duhet kemi parasysh edhe në këtë drejtim përgjatë sinës së nxehtë. Si duhet ta përgatisim vetveten? Për të rritur imunitetin, për të përballur me çdo situatë mundshme. Mendoj që neve nuk duhet të ulim vigjilencën në aspektin e Covidit, sepse është e sigurt që bashkë me emigrantët, bashkë me turistët, do vi mes nesh edhe, sigurisht edhe shtamet të ndryshme, por ne do kemi mundësi që personat të cilët nuk kanë antitrupa, ose personat të cilët e kanë kaluar gjatë vitit të kaluar dhe thonë që unë tashmë jam i mbrojtur, por mos të harojmë që deri në këtë periudhë, pra nëse e ke kaluar nga gushti i vitit kaluar dhe ti pretendon që të kesh të njëjtën sasi antitrupash si në gushtin e kaluar dhe tani, mendoj që nuk ndodh. Pra do të thotë që këta persona po përsëri mund të riinfektohen. Megjithatë, pavarësisht mund të mos kenë më antikorpe, të paktën nga çton, nga çtohet, kalohet më lehtë. Pra, një lloj mbrojtje është, që mos prapim, mos keni panik. Po, kjo është mos e vërtet. Pra, një trup që e ka kaluar, patjetër që ka disa njohje të për virusin dhe patjetër që do të kalojë më lehtë. Por ama përbëm po përsëri një lloj statusi për këtë organizëm që nuk do të ishte komfort për të. Dhe rrjedhimisht them që vigjilencën nuk do duhet që ta ulim për Covidin. Aq më tepër që sina e vjeshtës neve na jep këtë lloj ngritje. Ne themi të gjithë që shanset janë që të kemi një rikthim në sinën e vjeshtës. Pavarësisht se të jemi sinqert me ju, them që shumë pak do jenë këto numra ose do jenë numra shumë të moderuar. Të shpresojmë mos kthehet më kurrë. Pikrisht pra, jam shumë më pro kësaj shprehje që juve thatë, që shanset janë të pakta për të rikthyer masivisht, sikur se ne hoqëm gjatë tetor, nëntor, dhjetorit dhe deri në mars, deri në shkurt, dhe këto shifra nuk besoj se do ndodhin, edhe për faktin, sepse tashmë ai imuniteti i famshëm i tufës është realizuar, në opinionin tim pa tjetër, por që edhe për faktin që tashmë dhe vaksinat po bëjmë punën e tyre, sot dëgjova një ndërlajmet që ju keni dhënë, që po shkojnë deri në 900.000 vaksina, deri në këto momente, që do të thotë që është një mase madhe njerëzish të cilët kanë tashmë në trupin e tyre antikorpa. Këlloj imunitet. Një pjesë tjetër po pasaj që kanë kaluar. Me gjithatë, shumë interesante që pjesa më e madhe atyre që shkojnë të bëjnë vaksinën janë ata që e kanë kaluar. Sepse ata e dinë se çfarë kanë kaluar. Është e vërtet. Kjo është e vërtet dhe tashmë nëse bie telefoni, bie pikërisht prej këtyre personave, të cilët thonë që duhet ta bëjnë, s'duhet ta bëjnë në radhë parë dhe pastaj kur e bëjnë, po shikoj se un kam këto shqetësime, këto po e përjetoj në këtë lloj mënyre, e cila është vlen për t'u thënë që një nga 24-48 orë mund të ndodhi që të ketë një ripërsëritje ose një rikujtesë. Për të qenë të qartë për të gjithë, doktor, përgjatë gjithë kësaj kohë që ka filluar vaksinimi, keni patur ju në spitalin tuaj ose qoftë ju personalisht në telefonin tuaj si mjek njerëz të cilët janë bërë në gjendje shumë të keqe pas vaksinës ose njerëz që mund të kenë humbur jetën nga vaksina? Jo. Humbje jetë jo. Po që janë bërë keq pa? Po që kanë imituar në formën më të keqe të smundjes. Që do të thotë, flasim deri në intubim, flasim deri në terapi intensive. Jo, absolutisht nuk them asnjë rast të hospitalizuar. Pra, flas vetëm për raste që e kanë kaluar, e kanë përjetuar deri në 3 ditë ose ndoshta edhe më tepër se sa kaq, e kanë përjetuar keq me simptoma të vështira, ndoshta edhe me ulje, dy raste kanë pas ulje të saturimeve, por kjo është normalizuar në ditët në
Pa rrezik, domethënë. Pa rrezik. Pa rrezik për jetën. Doktor Stroni, ishte kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit. Faleminderit. Besoj gjatë verës do të kemi komunikime të tjera, duke folur kryesisht për virozat që qarkullojnë gjatë stinës së nxehtë, gjithë në varësi të situatave. Padyshim shpresojmë të mos kemi asnjë. Faleminderit. Isha me mjekun infektolog Gent Stroni në këtë bisedë në studio.